Ndërtimi i një objekti para teatrit Çajupi në qytetin e Korçës është denoncuar nga Partia Demokratike, pasi sipas saj ndërtesa është ngritur në mënyrë jo transparente. Ka qenë koordinatori për ndihmën ligjore Ervin Saljani, ai i cili shprehet se banorët e kësaj zone nuk janë të informuar më parë për qëllimin e ndërtimit të objektit. Saljani denoncoi këtë akt si një shprehje të interesave klienteliste të qeverisë dhe miqve të tyre në pushtetin lokal. Kjo që po ndodh sot këtu në një prej dy sheshave kryesore të qytetit është simboli i vërtetë i kësaj qeverisje, një qeverisje pa transparencë, pa llogaridhënie. Qytetarët e Korçës nuk e dinë se pse kanë bërë ky rrëthim. Nuk ka asnjë tabelë që të tregojë se nga kush dhe për çfarë ka ndodhur ky rrëthim në mes të qytetit. Ky është si dagodasësh qytetin e Korçës në thelb të identitetit të tij. Koordinatori për ndihmë ligjore i Partisë Demokratike thekson se ndërtesa ka shkatëruar një prej sheshave tradicionale të qytetit të Korçës.